E, në vim të dashur shikues, do të merrni këshilla se si të rrisim fëmijët që të jenë më të shkathët edhe si të rrisim ata fëmijë që sa më parë të pavarësohen nga ndihma e prindërve, kujdestarëve e të tjerëve. Aha, sa më herët është më mirë për ta, po jo, për një tarme më të mirë të ty në edhe për fëmijë që nesër kur janë të rritur do të jenë të zotë vetes, mandej edhe të zotë të tjerëve, të zotë të shoqërisë, sepse atë që e diskutuam me Delfinën edhe në hyrje të programit kur e prezantuam si temë, është një varë, nuk e di, traditë, mentaliteti, nështëta duke dashur me ja ofru më të mirë në fëmijës, mandej nuk e din që anësh po i bën dëm, apo po e lënë pothuajse të mangët për disa shkallësi që i duhen për jetë. Flasim sot me një psikologe klinike, Adelina Bytyçin. Arlinda, në fakt. Arlinda, ok. Kështu e kemi shënume, nuk ka problem. Ok, Arlinda Bytyçin, e kemi një Arlinda. Do më thonë, jemi 50% në rregull. Në rregull. Falemderit shumë që erdhe. Mirëse u gjeta. Është vërtet një temë shumë interesante, është një temë që na hyn të gjithëve në punë. Kur është ai momenti i dur, apo varet ndoshta edhe prej fëmijës, apo ka ndonjë rregull kështu me libër si shkon se kur duhet nisim të pavarësojmë fëmijët? Në fakt autonomia ashtu siç edhe e njohim, do të thotë bërja e veprimeve të caktuara të fëmijës në mënyrë të pavarur, që do të thotë se vazhdon të bëj veprimet e tij apo të kryej nevojat e tij në mënyrë të pavarur nga prindi apo kujdestari kushdo që është pjesë e jetës së tij. Autonomia në fakt fillon qysh në fëmirinë e hershme, ku në momentin që fëmija fillon të eksploroj me mundësitë e tij apo kapacitetet që i ka, qysh në momentin kur ai arrin të kap një gocë me mundësitë e veta apo me forcën e vet fizike dhe ta mbajë në dorë. Kështu që është diku rreth mosha 5 muajshe, 6 muajshe. Mirë po, autonomia, se autonomi kur fëmija fillon të marrë vet iniciativa, do të fillon rreth moshës 1 vjeç, 1 vjeç e gjys e vazhdon tutje. Sepse normalisht fëmija gjendet në ambient, ambienti i provokon kapacitetet e tij edhe ai gjithmonë është duke eksploruar lidhur me atë se çfarë mund të bëj e ndoshta edhe çka nuk mund të bëj. Ajo që ndoshta po i penalizon fëmijët sidomos sot nga prindrit e ri, gjenerata e reja, është fakti që shumë prindër po munduhen të jenë 24/7 në praninë e fëmijëve, edhe duke ndihmuar gjithmonë ata që të realizojnë çfarëdo lloj veprimi me ndihmën e tyre. Kjo ndodh ndoshta për shumë arsye, sepse shumë prindër ndodh që e projektojnë veten e tyre siç kanë qenë fëmijë, edhe pastaj e përcjellin tek fëmia e tij apo nga modelet që ata janë si shumë të varur nga të tjerët edhe të njëjtën gjë e përcjellin edhe tek fëmia e tyre. Por, normalisht, pa e gjiku asë një prindë, se ndoshta ju të gjithë janë të njëjtë, mirë po një pjesë e mirë e tyre vepra në këtë mënyrë. Mirë po kjo është diçka që në fakt një intervenim i tillë është shumë i dëmshëm për fëmijën, sepse gjithçka që ndodh në fëmirinë e hershme, gjithë hapat e zhvillimit që fëmia i fillon në fëmirinë e hershme që nga viti i parë deri në vitin e 6 të lindjes janë, nëse ka pasoja, pasojat kanë me qenë edhe në të ardhmen, nëse ka të mirat kanë me qenë edhe. Pritja që gjithmonë dikush ka me qenë aty për ty me të dhënë dorën edhe ti thjesht me pasat të piju në shtrumë edhe me ecë, me qa? Po, normalisht e krijohet dembeli, sepse në momentin që dikujt i ofron diçka të gatshme, ai mandej nuk ka më marr mundin që të bëj diçka, por gjithmonë do gjej mënyra për të kërkuar të tjerë t'ia realizojnë atë. Pastaj diçka tjetër që është shumë e rëndësishme është që edhe fëmia nuk e ka vetbesimin e duhur, që normalisht i duhet për jetën vazhdim. Pastaj nuk ka më pas aftësitë e tij për të pasur një mendim të tijen. Kemi pasur shumë prind që ndoshta fëmia kur është 2-3 vjet edhe pyet dikush si e ke emrin, shkon përgjigjet nëna ose babai. E ka emrin Arlinda. Apo kupton? Fëmia në fëmia që vetë. Nuk do të fëmia në atë pjesë, po është gabim sepse fëmia nuk e ka mendimin e tij edhe nuk e ka lirinë për të përgjigjur dhe për ta dhënë një mendim për veten e tij. Para mendohet se çka mund të marrë ndonjë vendim tjetër për dikën tjetër kur nuk është i aftë as për veten e tij. A varet ndoshta edhe nga natyra e fëmijës? Po normalisht që varë, temperamenti lunë shumë rol në këtë pjesë, për shkak që ka fëmijë të cilët janë shumë të parehatshëm, ka fëmijë që janë shumë ndoshta me të lindur, me dembeli, edhe gjithmonë janë kërkues, edhe prindrit për mos me evidentu këto të meta ndoshta që i ka fëmija ti, apo për mos me dëgju të qajt, mundohet që t'i afrojë të gjitha gjërat e gatshme. Ka edhe fëmijë që ndoshta për nga karakteri se atë që ka thënë Delfina, për nga natyra karakteri janë të tillë që ta zëm ose janë dembel ose nuk pranojnë ndihmë. Për shkak të edhe nëse don me ndihmoj thotë jo, le se vetë bëj. Domethënë, a është, nuk e di, a është e fituar, është e lindur edhe kjo. Po në fakt janë shumë, si më shumë të hershme. Po, ka të lindur, normalisht në cika është pjesë e temperamentit ku ka fëmijë që nuk bëhen rahat edhe nuk dojnë ndihmë, ndoshta nga tjetri ose domosdoshmërisht të kenë pavarësinë e tyre.
por normalisht që prindi duhet t'ja lejoj, duhet t'ja krijoj hapësirën fëmijës në mënyrë që ai të eksplorojë dhe të shohë se deri ku mundet me arrit vetë. Por normalisht gjithmonë duke vendosur kufi. Kemi folur më herët paraprakisht në disa tema për stilet e prindrimit, kështu që edhe te kjo pjesa duhet me qenë një stil i mirë i prindrimit për shkak që e ndihmon fëmijën për më tutje. Çfarë duhet të kenë parasysh prindërit në këtë rast? Cilat janë ato truqe që duhet të përdorin ndoshta? Është rëndësishme, është shumë e rëndësishme që të jenë të durueshëm. Normalisht që një fëmijë në moshën e 1 vjeçit gjysë fillon të marrë iniciativa për shembull për mbajtjen e lugës, për me ushqy vetë veten. Normalisht që ai në atë moshë nuk është se gëzon aftësitë motorike të tij që me mbajt tamam lugën edhe me ushqy pa e ndot ambientin ose veten e tij. Por nëse prindi intervenon në ato momente, atë fëmia ka më pas shumë problem që pastaj të ushqehet vetë vetiu. Gjithmonë ka më pas të gatshme se në moshën 4-5 vjeç mami është koha ushqimit edhe unë du që ti marr edhe më ushqy. Do të thotë që fëmia nuk e ka më besimin në veten e tij se a do të mund të realizoj apo jo në një veprim të caktuar. Pastaj mënyra se si prindrit komunikojnë me fëmijën e tyre, se si korrigjojnë në momentin që një prind reagon, jo mos e bëj, jo mos e bëj, edhe fëmia gjithmonë ngelet ashtu se çka unë nuk po arrit të bëj ose a nuk është kjo për mua, edhe mandej ekziston ai dyshimi se a është i aftë ai për të bërë diçka tjetër apo jo, edhe kështu që mbetet gjatë gjithë jetës së tij i varur nga personat e tjerë dhe gjithmonë kërkon atë konfirmimin e prindit se nëse dëshiron të marrë një gotë me ujë, thot mami, a bën, a është për mua, a mund ta marr apo gjërat e tilla, kështu që varësia është shumë e dëmshme për fëmijë sepse nuk mbetet ai gjithmonë fëmijë, sepse do të bëhet adoleshent, do të rritet edhe jo gjithë jetën mund të jetë i varur për shembull për një vendim për jetën e tij të thras babain ose nënën ose kondo qoftë që a mund ta bëj këtë gjë apo këtë tjetër, sepse gjithçka lidhet me pavarësinë për nevojat e veta, pastaj shkon edhe gjëra. Është diçka që prindrit e duan apo është diçka që nuk e duan apo e bëjnë me pa me jo kështu me vedi të plot. O normalisht ju të dy jeni prind edhe se cili prind i don të mirën fëmijës ti. Edhe normalisht që është diçka që prindrit e bëjnë për të mirën e tyre, por nuk i din pasojat e veprimeve që ata i bënë kras fëmijëve tyre. Sepse ndonjëherë është shumë e vështirë. Për shembull, ajo pjesa kur ndonjë prind reagon shumë shpejt, është për shkak se dikush mund të lënduohet ose mund të ndodhë diçka, kështu që është pavarësisht nëse ke informacione që nuk duhet me vepru në atë mënyrë ndonjëherë. Po është instinktive, është normale. Normalisht që ne duhet mundohemi t'i ofrojmë fëmijës një ambient sa më pak të rrezikshëm, sepse është normale nëse e merr një gotë të madhe të çelçit edhe rrezikohet me thyje dhe me uprej, ajo është normale që fëmia po mendoj prindi ka me reagu në atë mënyrë. Mirë, po sidomos kur kemi fëmijët e vegjël, normalisht që ne duhet të kujdesemi edhe për pajisjet që i kemi në shtëpi, mobileri të këto gjërat e tilla. Për shembull, fëmia nuk është. Edhe është kultura, edhe është një çështje që fëmijët duhet me u eduku. Por rregulla që duhet më i pas, edhe në atë aspekt. Normalisht që ka zëvendësime për gjëra, se për shembull edhe një fëmijë në moshën 3 vjeçare duhet më fillu me prime gërshan. Mirë, po frika e prindit është që ose mos po pritet, nuk din më i përdor, ato janë të metalta. Mirë, në rregull, zëvendësojmë diçka të plastike. Po, kështu që ka zëvendësime të ndryshme që fëmia mundet më eksploru, mundet më i fitu aftësinë pa u vetë dëmtuar. Jo, në fakt ato që e thatë ju me shumë drejtë është durimi ose mos durimi ndonjëherë i prindërve, ose ka prindër që kanë durimin e botës ose thjesht me durimin e tyre i bojnë shumë dembel fëmijët, ose nga mosdurimi i bojnë shumë si më thonë, gjithashtu pasive. Dhe thjesht nuk e kanë durimin e duhur për me i pa ata se deri ku po shkojnë. Për shembull, kam pa prind që thjesht nga dhemshuria për fëmijë nuk i lën as me ec. Domthonjë jo se po lodhet, jo se nuk e di, jo se pucat nuk bën me i lidh vet, nuk bën me i madh vet. Nuk e di, është mosdurim, është si më thonë, është ndjeshmëri. Kince. Normalisht është ndjeshmëri e prindit. Po sigurisht, po. Po do të më i lën apo jo? Me u ballavaçu edhe më. Pa dyshim se po, sepse fëmia mëson, në fakt pavarësia është hapi i parë drejt dijes, drejt njohjes kapaciteteve që i ka fëmia. Çish mundet me ditë një fëmijë që mundet me i bëj patikat nëse ai nuk e provon kurrë. Edhe gjithmonë janë bëj prindë. Për shembull, ju jeni prindë dhe e dini nëse ti nuk e ke leju djalin apo vajzën tënde deri në moshën 5 vjeçare me i bëj vet patikat, ai nuk ka më ditë se patikat mundet me i bëj vet vetiu. Ose mundet me ushqy vet vetiu, ose mundet rrobat e veta me marrë dhe me i fut në dollap. Normalisht që gjithçka duhet t'ia lejon. Duhet me pas fëmia lirinë vet për me pas se çka mundet ai me bë. Kjo është pavarësi. Nuk do të thot vetëm me ushqy, me përdor toaletën. A gabojmë se diçka duhet që gabojmë. Domethënë kur nuk e kemi ose e kemi durim me pa
deri dikon ta zëm hajde ja rregulloj shtratin. Po mandej e shohim se nuk e ka rregulluar mirë ose ç'a do të thotë po shtratin e mora me se është po, rutina e mëngjesit. Po hajde. Po mandej se ka rregulluar mirë dhe ne më njëherë në prezencë ti shkojmë edhe e rregullojmë me mëngjes. E kjo është e keqja sepse po ne po shfaqim mosbesim ndaj kapacitetit që ka fëmia. Do thotë ne nuk po besojmë që ai mund ta bëjë në mënyrën e duhur. Vazhdimisht prej moshës ne nuk mundemi me pritje një fëmijë në moshën 3 vjeçë mundet me rregullu shtratin ashtu siç e rregullojmë ne normalisht. Kështu që duhet me ja leju në atë mënyrë, nëse dojmë me përmirësu edhe me i tregu mami ose babi, kjo është mënyra e dure, po të tërheq edhe pak edhe hë, tash është kështu mënyra. Ose me, apo, me kuta, përmirësu, pa, po, me përmirësu, kur ai nuk është aty, a? Po, normalisht që po, zakonisht gjanat përmirësime ndodhen, pasi që fëmia nuk është prezant, në mënyrë që ai me pas atë besimin e tij që po. Unë kam bë po, sa kam kryer një punë shumë të mirë edhe gjithçka është në rregull, edhe unë mundem ja dal. Kështu që është kurajë që duhet me i dhënë prindi fëmijës. Kjo është shumë e mirë. Vitëri sa Linda po shpjegon në kamar frymë. Pe gjithë veten, a? Jo, po gjeni veten më shumë. Ndaj mëngjesit tona sa sa i kemi. Ata është mëngjes, po, jo, ata. Edhe është shumë. Po tash varet edhe prej natyrës punës, edhe gjithçka që ndoshta ti nuk i ku me të vendos to këshillën. Weekend. Dat weekend, po, një ta jo, përgushme. Jo, Arlin, sepse është shumë janë gjana tim të, janë gjana thjeshta, edhe ne mendojmë që hajtë se është detaj i vogël, nuk i ndikon asgjë. Por janë këto që e formojnë personalitetin e një personi. Po, pa të shenë që po. Për këtë arsye është problema, po jo? Po, pa tjetër, pa tjetër. Unë thash edhe ma herë që gjithë shka që ne bëjmë tash, në fëmirin e hëshme, ka pasojat apo të mirat e veta në të ardhmen. Sepse në farë forme pavarësia është edhe përgjithësi. Fëmija fiton se qka është përgjithësi e ti? Nësa ju shqejet edhe merë, pasaj kur e përfundon pjatën edhe e dërgon tek vendi, ai po e kupton që përgjithësi e ti është. Pasi që përfundon ushqimin, e dërgon pjatën tek vendi. Edhe bëhet rutinë pastaj. Normalisht. Po. Edhe, edhe lësohet puna po, nënave. Se për shembull nuk është që e bëj me knaci, ta zëm. E bëj me knaci, po, ka refuzime. Po ka refuzime, hajde se po pritoj. Domethënë me çu pjatën e vet deri aty te ku lahen ent ose me rregullu shtratin e vet ose me i bëu ato gjërat e vogla në shtëpi që një fëmijë mundet me i bëu. Po nuk duhet me u dorëzu prindja, po. Jo, në mënyrë absolute, jo. Jo, duhet me i tregu sepse po. Gjithmonë duhet i japim arsye fëmijës sepse po e bëjmë këtë veprim, se është të mirën tënde, duhet kështu, edhe është e rëndësishme që ne të modelojmë, fëmija mëson edhe përmes asaj që ne modelojmë. Shembulli është ndoshta këshilla më e mirë, sepse e shë prindin të i bë ato gjona atë. Është shumë e vështirë edhe për ty për shembull edhe në profesionin tënd, që nëse dikush thotë po ti duhet veprosh kështu kur fillon intervista, po shumë e vështirë që ti më kuptu se çka duhet realisht me bu. Ndërkësh në momentin që ti shën një koleg se si po e hap intervistën, si po e merr një shembull edhe ti kemë pas më atlet. Është e njëjta edhe tek me fëmijët. Po edhe me fëmijët ku për shembull prindi përfundon pjatën e tregon që unë përfundova edhe po e dërgoj se këto e ka vendin madje edhe fëmia ka më shkumë po të njëjtën gjë. Kështu që modeli është me kalimin e kohës krijohet shprehia. Normalisht që po. Janë shprehi, shprehi atomike që fillojnë nga fëmijëria e hershme dhe vazhdojnë. Nëse nuk do, si më thonë, nëse nuk ka ndodhur në 3-4 vjet e para, 5 vjet e para, nuk e di kur janë ato shprehitë e para. Ako ko përmirësim, edhe është më vështirë me u bë ky përmirësim i duhur. Normalisht që fëmia kur e mrin moshën 5 vjeçare është një karakter më i pjekur, edhe normalisht që i ka kriju shprehit e veta. Edhe ndërhyrja normalisht që ka me qenë më e vështirë, mirë po nuk duhet me u dërzu sepse nuk ka gjë që nuk mundet me ndryshu edhe nuk mundet me umësu. Kërkon pak më shumë kohë normalisht, por që duhet me insistu vazhdimisht që fëmia me kriju ato shprehit e duhuna që i takojnë moshës. Pa tjetër që po, mos u dorëzoni. A duhet kjo të vazhdoj për shembull edhe te kopshtet, te është një rutinë që ndoshta prindrit gjatë javës nuk po janë me fëmijët. Edhe krejt ato që ne i përmendëm deri më tash, shumicën e rasave i realizojmë mësuesat që janë në kopshtet. Po, normalisht. A duhet një praktikë e tillë të jetë prezente edhe atje. Po, pa dyshim që po, biles, kopshtet e kanë plan programin e tyre që zhvillojnë duke u bazu në stadet e zhvillimit të fëmijës, ku ata kanë fëmi që nga mosha një vjeqare dhe dinë se qka një fëmi një vjeq mundet me përfundu, qka mundet një fëmi 2 vjeq, 3 vjeq, 4 e kështu me radhe në moshën 6 vjeqare, kur ata fillojnë edhe parashkollorin. Kështu që rutinat, struktura, gjithë shka tani më pëmsohet në qirë, dhe sepse po dhije që prindrit janë gjatë gjithë javës në punë dhe nuk është se kanë kohën e mjaftushme për më kujdes për fëmijët e tyre dhe me i realizu gjitha këto aktivitete në mënyrë që me kontribu në krijimin e personalitetit tyre. Por janë qerdhët me plan programin e tyre që bëhet nga ministria, që përbëhet nga shumë psikolog, edukator, pedagog, e kështu me radhë në mënyrë që fëmija të filloj një rutinë të tyre ditore, të strukturohet me sjelljet e tyre dhe në të njëjtën kohë të mësoj detyrat dhe përgjegjësitë që i kanë. Kush i lasdron, po them, më shumë fëmijë? Cili prind?
Po, varë, në fakt... Nona gjemë babat, vajzën, apo s'ko njëri? Nga përvoja, zakonisht jenë pak ma shumë babalare që i lastrojnë fëmijit pak më shumë. Po, sepse ata janë pak ma qela, shto edhe... Jenë të lastrume dhe vetë, për shumë. Po, jenë të lastrume dhe vetë, ndoshtë edhe pak nga jo pritesa që me bo diqka, hajtë se bashkarisht po. Po, normalisht që nonat me instiktin e tyre dhe ato e ka një farë kontributin këtë pjesën, sepse i dhimset, jo hajtë se unë po ja afroj të gashme, jo se është i lullin, nëse haloj i vogële, kështu me radhë mirë, po në fakt të dy prindit kontribuojnë si në pjesën dëmtuse, si në pjesën e formimit mirë të tyre, kështu që ka dalime, por jo shumë. Për djemë të është një zgjidhje, dhe më thonë, mund t'jen t'jazruar dherin një mosh, po në moshën kur martohen, cila dhe qofta, jo, ma ndhej, këthehen, ndrojnë, a? Regula tjera. Është një regula tjera. E po ta shik, njerëzit të ri që vinë shpi kanë regula më strikte, dhe shtë ambient të ri si për burin, si për bashkëshorte, në kështu që duhet me ju përshtat asaj rutine, për me po vetën se qka mundet me bu ma tutje, për me po kapacitetit e vetë, se qka... Se ka të një shkartësit e vetë, po pa tjetër që po normalisht që të mësuarit vazhdo në gjatë gjithjetës, edhe nëse ti, për shumë dhe moshën 30 vjeqare, nuk është që ke pas, ndoshta aftësit e tua shumë të mira për me i realizu, pun të shpish për flasim këtë ras, pas martesës normalisht që të e pa nevojnë, sepse ti tani më je i vedishëm, e dinë se qka duhet e qka nuk duhet, normalisht që mundohësht që edhe bashkëshortës i dalësh në ndima, po ta mbështesësht, kështu që edhe ti fillon gradualisht që edhe ka njerë me shufshisen, edhe ka njerë me përgatit ushqimin, edhe kështu me radhë, kështu që... Nga falë një fërë, me tila do të menis që është në familie. Po, kështu që është me mirë prej familisë me fillu edhe mësë me pas problemu. A më shkete në sonë që na fillon edhe kthehet në art, kështu. Po, edhe Alice më thon çfarë pas në rrugë, ke këto vjet. Duhet të kalojmë më shumë kohë. Po, ndoshta te mami nuk e ka pas, ndoshta po mendoj ambientin nuk e ka provoku kapacitetin që e ka për gatim, për shembull burri, kështu që në momentin që është martu gruaja, në një farë punë me i ka detyru, me gatu edhe ka pa që ka shumë talent. Shaka nana është po kalkonit vërtet, të po. Në fakt, me shtu kanë shumë aftësi në kuzhinë, nëse e përdore në të vërtet. Nëse pak shaka, po. Nëse kuzhinjerët matë të mirë në botë janë në me shkërë. Po, pa tjetër. Jëse, e thamë dhe me Delfinë në hymën e të programit, për shumë, ajo që për ando, ta shtë azam, nuk është vështë të djemë, është të vajtë, besa që e ka një farloj demelie, e ka në, do më thëmë, TikTok o Instagram, e këto e marim përqindi matë madhe të kohës, edhe mandej, ku përvjen të mosha, ta zëmë, e studimeve, kur du të marti në i përgjithësi shumë atë madhe, edhe me ardhë dhe me da një banes vetë, nështëta me studiu, edhe me mësu, edhe me përgadit, edhe me bo krejt vetë, mandej është, janë, si më thëmë, gjenë pa përgaditën për për krejta tjetë të re, një botë kompletarik, shtë që nëse e ke këtë shkrejin e majarë shme është... Normalisht që të ndihmon një arzakonisht shumë punë, pa dyshim që të ndihmon. A sepse në fakt po, teknologjia është mbytë si kohës, sot në kohët moderne, ku ne gjithë kohën e kalujme dhe e mira që po jetojmë, nuk është se ne prej moshës 18 vjeçare fillojmë me jetu vetë vetë ju, dhe me i pas gjitha përgjithsit vetë vetë ju, por jetojmë me prindrit dhe një moshë aktuar kur më vjen koha për martesë ndoshta apo për studime, edhe krijojmë varësi nga përgatitja e ushqimit prej nënës apo kushdo që e përgatit në shtëpi, edhe ne vetëm rrim edhe presim me atë arsyetimin që unë e kam kohën për të mësuar, jam e provime, jam edhe nuk po kam kohë. Normalisht koha gjendet gjithmonë, nuk është se mirë është që telefonat janë më të vogël se libra, domethënë edhe ti mund të kesh librin kështu telefonit. Edhe më duhet të kuptoj se një llatçia. Jo, i kam po, nuk e kam po. Ai sot. Unë e kom po ati kun. Falimderit shumë. Falimderit shumë edhe juve. Gjithmonë këshillat mira po marrim ka ti. Falimderit shumë për ftesën, shpresoj që shihemi.